Deputeti i pavarur i qarkut të Korçës Ligoraç Karamelo ka denoncuar se është kërcënuar me jetë në rrjetet sociale pas disa aktiviteteve që ai ka zhvilluar. Karamelo depozitoi një kallëzim në polici për kërcënimet adresuara ndaj tij, familjes dhe bashkëtesës së komunitetit që përfaqëson, ndërsa tha se e mbetet në pritje të prokurorisë që të zbardhen shpifjet e bëra nga njerëz të panjohur. Sapo kam dorëzuar një kallëzim në komisariatin e policisë lidhur me shpifjet, kërcënimet dhe shantazhet që më janë bërë pas dy aktiviteteve që kam pasur. Korça nuk mund t'i pranoj këtë lloj gjuhe. Këto janë sjellje të papranueshme, jo vetëm që cënojnë bashkëtesën, por mbi të gjitha prishin atë harmoni dhe atë bukuri që Korça ka. Është detyrë e prokurorisë që ti zbulojnë kërcënime me jetë, kërcënohet familja ime, kërcënohet bashkëtesa, domethënë ka edhe kërcënime edhe ndaj komunitetit që unë përfaqësoj. Edhe më herët Karamelo ka denoncuar episode të tilla për persona që kanë tentuar ta dhunojnë fizikisht. Ai nuk do të jetë më deputeti kuvendit në legjislaturën e re.